Mi që më mbrëma mirë se vini në Ora Sport për këtë të djelë në mua Albana Bacon. Êshtë mbyllur java e 27 e kategorisë superiore, duke mbyllur kështu edhe fazën e tretë të kampionatit. Jemi futur në fazën finale ku javët në për sëmbrapshit, a shmë, aty du të vendosë gjithë Kush do të dalë kampion, kush do të dalë në Europë, pa ashtu edhe kush do të prek fundin duke u këthyër ose duke kaluar ndo shta në kategorin e parë. Do diskutojmë për këtë javë të 27, po ashtu edhe për ndeshje Europianë, është luajtur klasikja e La Ligës, ndeshja me më shumë interes në globë, ajo midis skuadrës së Realit të Madridit dhe të Barcelonës pikërisht në këtë fundjavë ku fitoi ekipi i Los Blancos nga ana tjetër një sfidë e tetë interesante ka qenë edhe ajo midis Tottenhamit dhe Manchester United. Pashën do të flasim edhe për sfidat që presim gjatë kësaj jave në Kupën e Shqipërisë. Janë dy çiftet uh, uh, gjysmëfinale që do të përballen uh, më njëra tjetërën dhe sigurisht që do të përsaktohen fatet të mëdha edhe në këtë kompeticion të dytit më elitar në Shqipëri. E njësim diskutimin me kolegun ti, Maltin Sulçën, më mbrëma, Sulçën. Mbrëma. Si të dukë jo jave 27? E, si tretë katrat e, e, e kampionatit i konsumuar të nëshmë, edhe e, ka gellur dhe një një katra e gjithë ligës. dy skuadrat që po të regojnë dhëmbët në, në këto moment, janë Teuta dhe Partizani. Të dy fituan, Tirana Gaboj, Ljaci Vlaznia, me gjithse e kërkuan dyja që të bënin, por fundfare fare në edhe me barazimin nuk ishin kejq. Ishe indeshje tjetër, ishe i nivel tjetër futboli, nuk ishe me kundështarë cilët nuk kanë potencial në njëjtë, si që ka ekipi E, për shumë të uta me e, Apollonin, apo respektivisht Partizani me e, ekipin e balsës që është nga dhomat e zhveshjes akoma, masë edhe nga ato buzi Elbana, pa, pa mbritur pare, nërgollet në shpejt në Super League. Unë do të soja, edhe njërë tjetër që e, kamenati ka hardur në fazën ku, e, jo vetëm ndeshjet, por dhe minutat dhe sekundat gjdo gjë matet. E, interesante është që e, me kjetësin që e karakterizon ekipin dursak, Me, me, me gjithë komponentët që kanë, me freskinë e detit, presidencës, lojtarëve, trajnjerve, kombinacion e gjithë këtyre gjerave, e shikojmë të utën krye. Nga në tjetër, Parizani është reguar ambicios, me lëvizit e fundit që bëri daja me futin e junior në fush, ka të reguar. Një hap mrapa, ta shmesh laci, që argjoj mundësit që i dha. Nërko, vlaznia është rikësyër prap atje ku ishte. Mirë, nuk e dim se cila ka qenë deshe që i ka pëllqyër më shumë ti bashkim të ufës, më mbrëma. Më mbrëma. Ndeshe me bukre javës të pak të në ishte ajo sfide që u luet në laqë, lach, mi disë laqë dhe vëllasnitë. Ajo ishte më e luftuara, më interesantja, pa qëka se ishte pa gola. Po, nëse do flasim për gjithë javën, në fakt, do thonja, 3-4 të, të, të kampionatit, më baruan me një të utë për herë të parë e vetë me në krye, se ka qenë dhe herë tjetër, po kësa e rradhe me dy pikë shumë, diferencë, duke dhe një sinjal shumë të fort për titullin që baron, se numërimi thatë ju fitlonë mbrapqë, dhe të uta duke të ka fitluar të numërojmë mbrapqë. Njërë, Alban Tafaj, mi mbrëma. Mbrëma. Qëfar duhet kënë për asy skuadrat të shmë në këtë fasë të fundit, ato që pretendojnë të pakten për titull? Besoj të gjitha kanë një, një pretendim të madhë tyre, sepse nuk duhet nga bëjnë. Atë si që ta dhe sulë që që matët gjdo sekund të aqë më tepër që po të shikojmë dhe tre nga katë skuadrat që kryesojnë kampionatin tonë, luen dhe mesjavë për kupë. Pra logaritë bëhen përveç se të ndesheve direkte, për bëhen dhe për konsumimin e lojtarve, ose uh, ato uh, reciklimi që bënë brënda një skuadre, trajnjeri, qofë për skemat, qofë për dhe gjithë gjë matët dhe kronometrove, sepse ka ardhë momenti ku uh, është gati si gjus si, si, finisht që qëtë, dhe besoj që të, këtë gjitha ka, ka ndikuar tani qofë dhe në base dhe lodhja, paksa se për fillon vjen, vjen dhe fundi, po dhe ajo uh, frika dhe ambicja atyre skuadrave që binë që duan të marin pikë, ka shikë tyre që duan të, të renditën sa më lartë dhe të pse edhe të shpallën në kampion. Kjo është e bukura edhe e kësaj faze të katërt në cilin dhe të hymë, sepse asë nuk është parasaktuar, ndryshë kemi parë në sezonet të tjera, shumë skuadra ka në rënë para kohë në kategorinë e partë të tjera, shumë të shkëputura në vëndin e partë të tabelës, ndërsa në, në këtë sezon ka surpriza në gjdo fundjavë. Luftë në dy skajet, kjo është e bukratit kampionatit. E vërtetë. Asion dhe jam i nuk e di se sa po të shion tani këj vëndi i parë me të utë në këto momente. Mi mbrojma. Në drejten në shion, por dhe ishte më mirë të në shion të në fund të fazës të katër dhe të shpallën kampion, pas e dhjetë që janë disa ekipe që rivalizojnë për titull. Edhe këj kampionat ka të reguar që është e vështirë të ambashve në parë, se sa të arrisë është atë. Shpresoj me ekipin që kemi, me eksperiencën që kemi, të, të rrim të mbajmë këtë pozicion që kemi edhe dalim kampion. Deja, në qoftë se uh, në javët e më pashme, po edhe fazat e, e parë dhe të dytë sidomos, uh, duk, pa përsi se ekipi ishte i njëtë, duke i se ishit pikpyetje në bicilësit tuaja, ja, ose një loj presioni të pashpjegushëm, ndërsa të anin duke sigur skuadra ka shumë të e për vetbesim, me kërkon fitoren me, me shumë të e për vetbesim, qëfar ka ndodhur, kështë sekreti? Sekreti, sekreti në ratë parë është stërvitja dhe angazhimi gjithë letarve, po ashtu dhe angazhimi i stafit drejtus edhe i presidentve, që është një zingjirë që funksionon shumë mirë të këte uta. Dhe tani të them drejten... Dhe i qetsia, që qet... pa të lube kanë në, në kategorinë superiore. Normal, normal. Edhe, kjo, kjo është, si më thënë, qelë si suksesit. Pasaj, gjithmonë kemi qënë fazët e parë, kemi qënë duke ndjekur kundështarët për të arritur vëndin e parë, kusë tani jemi, do të them, komod për arsujen se nuk, nuk shikojmë dëshet e tjera, sa doli kjo ekip ose ekipi tjetër. Tani mundohemi të majmë maksimumin e ndeshjeve tona dhe nuk shofim brapat dhe të e, vetëm para. Që i majmë ndeshjeve tona, nuk në intereson që tjetër. Mirë, daja po përshion këtë vëndin e parë për po momentin, po në angst nga në tjetër e Skëndërbeu, apo jo, ditë marë vita i mimbrëma. Mimbrëma, Albano. Po bëndë shumë mirë Skëndërbeu, me gjitha të është kësë sprinti final që ndanë atë shapin nga shëqeri, qëfar do të ndodhë me këtë skuadrë që vërtet i rëndon s'tema, por nuk është më ajo që ka qënë. Po, normalisht, e, duke parë kampionatin në qëfar faze ka më rritur, gjitho gabim e, kushton. Në gjitha të jam shumë i knajgjur, sepse 4 jafe fund dhe kipi ka marë pikët, e, ka produar loj, dhe që ka do të thot që të mos kemi asë një loj në për këndërshtarët që do kemi njave të më Do të thëmë që kemi mështetjen maksimal e nga nga presidentit, me thonë, edhe kjo ringritje nuk është rastësi, dhe këto fitore që kemi bërë të fundi, si me kukë, si në shtunë dhe me partizanin, sepse këto fitore të kanë futur edhe në lojë, këshu që jemi vetëm 3 pikë lërgë zonës e play-outit, që është që, që, që rrugë nga byllësi, por ne do sënojmë edhe më lartë, sepse edhe kasi oti është, është nuk është shumë lërgë, është, është 7 pikë. Jo, Bicaj, ke 3 muaj e është fushës, tani kur do të shohim, kur do të është i gatshëm për skuadrën? Oh, e vërtetë është të më muaj, pjesë e pjese profesionit, pjesë e profesionit, kam bërë një ndërhyrë në Kavilje, basë thyrjes, kam 3 muaj, javën që vjen do i bashkohëm grupit, këshu që besoj, besoj që të arri formën optimale dhe të kontriboj për, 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 për ekipin. Ka urojmë, kështë ta më shpejt në fushë. Falim dhe shumë. E Qineti, me mbrëma, me profesion, modele, me kapartis, por ama je këtu sepse je tifoze e tiranës. Tira. Jo? Tani, Ta, tirana në këtë javë qaloj, disi, jë? nuk e prisnim që do të merte këtë barazim pa gole me skuadrën e Skanderbeu. Të vjen Na kesh? Fakt, jo, po, më vjen go gja sepse si unë jam shumë e sigur që gjithë fanatikësat e duke e përjetuar pak, por shpresom që ta ruem titullin që kemi edhe pse u demalizuam pak në ndeshën e fundit, por gjithë më shpesem për më të mirën. Vetët për të parë, ka ende javë të tjera ndojë, kështu që gjithë shka më të ndodhë. Ndjekim tani tabelen e klasifikimit dhe të rezultateve të kësaj jave të 27 të kategori superiore. Apollonia të uta 0-2, Laci Vlaznia 0-0, Skëndërbjot, Irana 0 me 0, Kacrioti Kuksi 0 me 3, Partizani Bylis 3 me 0. Ndërkohë shkojmë të këta bele e klasifikimit ku rënditet në vënd të par të uta në këtë fund të javës 27, Kemi të utën me 29 pikë, Vlazmin në vëndin e dytë me 27 pikë, Partizani me putën i 8 pik në vëndin e tretë, Laci në vëndin e 4, me 25 pikë, Tirana në vëndin e 5 me 22 pik, Kuksi në vëndin e 6 me 35 pik, Kasrioti në të 7 me 30 pik, Bilis në vëndin e 8 me 26 pik, Skëndërbeu në vëndin e 9 me 23 pik dhe Apollonia në vëndin e fundit me 17 pik. Ndjekim kronikën për të rikujtuar këto ndeshje dhe rikëthejemi për të diskutuar më gjërë. Luca, ndalëm i filimisht të kë laqë vlaznia. Duket një rezultat pozitiv për shkodrane, duke marrë parasysh statistikat, të, se nuk ishën fituar as një pik me skuadrën e laqët. Me gjitha të edhe negativ në këtë situatë që ndodhe, sepse i duhet fitoria pa tjetër. E, ishte kërëndeshja, në të rrisht e, e javës 27, dy skuadrat cilat do shikonim se si do reagonin në basë lëthemi i periude të gjatë që nuk kanë kaluar mirë. E rëndësishme në këtë moment, Albana, se kush, se cila skuadrë do ketë formën më të mirë në fazën e fundit. Sepse e, skuadrat paka shumë e pikë janë aty aty. Po të shikojmë, dhe, parezanit e uta, qofte dhe vlasnia me lachin, e, nuk kanë diferencat të, të mëdha. Unë mendoj që forma finale që do të regojnë këto, e, këto skuadra në, në finish, do jetë shumë e shumë e rëndësishme. është si ajo gara eh, që gjatë gjithë kohë shkojnë, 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 dhe në fund fare është eh, shprindi final që duhet i, i jepet garës. Në këtë moment, unë mendoj që eh, të uta po bërnë mirë, sepse potencialisht po rritet me, me lojtarë, kurse Laci ka pas disa ndeshje që, që letë themi, i ka shpërdoruar, i ka plakë cigare, letë themi, si bista cigare, mund të merte maksimumin e, nga, nga këto ndeshje. Besoj që Vlaci, për shumë, duhet të merte pikë me vlaznin për të marrë dhe për të realizuar atë ndrën e madhe që ka dhe prezidenti i ekipit që ka investuar për një ekip kampion. Naturisht, edhe barazimin nuk është rezultat i keqë për dyja skuadrat, por Vlaci ka, ka pasur tjetër pretendime. Por mungesa në uvezës, në një ratë që nuk është, për, është, është interpretuar mirë në fushën e lojës, ka bërë që soli këta. Kushe unë shikoj e të glaznia, rikëthimi Markut, në ndeshjet e fundit, i ka dhe një tjetë ngritje e vlaznis. Ishte pikri shkull lojtar, kur kurba negative e ekipit shkonte në disfavor të vlaznis, mungonte lojtar kyç, sepse Vlaznia nuk është në një ekip që e, e ka stolin gati, e Vlaznia i ka pas lojtarët me pikat edhe Marku është një lojtar i bërë në këtë kampionat, një produkt që, që ka marrë e mërë, sepse deri dje ishe një lojtar që nuk një fej, le të themi në, në pazarin futbolistik. Unë them që një lojtar i til është shumë i rëndësishëm dhe ka të që mund të bëj mirë të mbaj mes në fushës, në, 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 në rrjevjet që bënde, në rrjevjet që bënde, Në, në aksionet fluente në pjesë në dytë të pakten që, që pashtë vlaznia i se e friksme dhe mund të shënonte. Unë mendoj, unë mendoj, Albana, që të dy ekipet janë loj, si Laci dhe vlaznia e, për titull, por tashmë, gurët i kanë tjerët. Nuk e di e, se qëfar mendojnë të afaje, ku që i ka gurët më të mdhejnë? Me që nëse e mbyllë i kështu, Sulqe, <tip> në këtë moment, në këtë fasë. Dhe gjitha fas, fas, Sulqe me kujdes, sepse për i godja analizë dhe për skuadrë dhe me detaje. Për mendimin tim, dhe në fund kampenati, skuadrë me suksesme dhe jetë ajo që neve besoj e dalojmë që ka dhe lojtarët më shumët në, në organik. Êshtë një, një kampionat që do organikë të organik plodhët dhe sa më me lojtarë cilësorë brenda grupit. Pra mos kemi më, nuk kamo kampionat të tilë që një skuadrë e mirë, kujtoj dhe vitet e mija e mjëllë që me 2-3 djetë lojtari ishin të mirë, për në grupit mirë, pjesë atje dhe ishe plotësuse. Nuk kardë, më në kardë koha që një skuadër që të shpadet kampion duhet ketë dhe ke 23 lojtarë, duhet i ketë gati aty aty, aty, aty në atë nivellet. Normal që ka lojtarë që bëndë diferencën brenda grupit, por shumë e rëndësishme është të, që brenda këti grupit lojtarë është ta ketë kaluar numërin 15-16 të lojtarëve cilësorë. Sepse ka gjatë kohës, ka dhe dëmtime, ka dhe nga lojrash, a më tepër që jemi në një situatë pandemie që dhe ajo ka qenë në shkak edhe mos, mos marë pjesë të, të shumisës të lojtarve dhe gjatë të seansave stërvitore ose me probleme në dryshme që ka pasur. Mendoj që organik plot ka dy skuadrë do veqoja dhe unë, por organikën e plot brënda atyre është Teuta, që ka godxat potencial brënda, por dhe Partizani. Partizani dhe theksoj si skuadrë e cila bëri mirë një anarë në markatën e anarë dhe afrimin e lojtarëve që bëri, duke futur këtu që ke rikëthimi të qinarit, që dhe këto lojtarë që po i shfridzon të ndeshën e sotme, Murata në... Senje Junior, po. Ka bërë bubën që ka lojtarë të ekipit komtarë që akoma nuk po e shfridzon maksimalisht, pra ka një... Ka rezervë potenciali, është një ekip që ka rezervë potenciali të këpankina. Kjo është, kjo është besoj një skuadë që do të qojë shumë lartë të në moment në funit. Aq që më tepër, thash dhe jërë që në mes javë ka përsërin në deshje dhe të ka, nga katër skuadat që kryesën ka menatin tre janë, janë të mërkurën për kupë. Qoftë Laci, qoftë Teuta, ashtu dhe Vlaznia. Pa. Vlaznia ka pasur një sezon të shkërqyre në fillim, por e, organika jo e plot besoj e ka penalizuar që sepse kemi pasur para shumë javësh kemi pasur një vlazni me 9 pikë <coughs> diferencë ka shqivëndit dytë, dhe tani është e dyta me dy pikë në mbrafa. Tu fa pak të konkretisht të ndeshja mi disë lachet dhe vlaznizë. Barazimi më ndonë që ishte rezultati më i drejtë të ndeshja? Në atë që do të skuadrat, po. Normalisht. Nuk uh, për një skuadrë, disi më dominantë? Më... Jo, nuk patin një skuadrë. Barazimi ishte normal dhe më thënë. Pa më varsish nga dëshira. Tjetër është dëshira, duhet të komplementuar vlaznija për lojën që bëri, taktikisht ka bërë një lojë të shkëllqyër, do thonja unë, dhe e rezikoj shumë herë. Ju shtruat një pyte, unë në dhe Albanin, dhe surqen edhe shtruat një pyte kush shi ka gurët, gurët në dorë të një. Unë me ndoj se gurët në dorë të një i ka të uta. Qe i ka të uta? Kam një mbrojtje tjeshtë zakonqme. Një mbrojtje që për 27 javë ka pësuar vetëm 12 gola. 11. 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 11 sepse këto 2 pikë duken shumë pak, por në fazën e katërt janë shumë. Sepse unë i referohen një, një, një fenomenit pak. Laci, vlasënja, barazim. Partizani, teuta, barazim. Pra, po të vazhdosh me të loj logike dhe fazën e katërt, Një 2 pikë pra. 2 pikë <laughs> është shumë i madhë për teutën duke gjuar edhe këto logikën e trajnerve të pakën në konferenzat e shtypit, pas të të mosumbi me kundështarin direkt. Të mosumbi me kundështarin direkt, do të thotë dalish Barazim. Dhe me këtë lojë logike, të uta është drejt titullit kampion. Dhe këta trajnerët, të në kjo mënyrë lojë që zhvillojnë trajnerët ta, sepse ne duke qënë diferencët barabartat s'kuadrave, Ne nuk kemi një super skuadrë të imponohet tjetërës. Nëse shënohet një gol, shënohet krejtë rasisht. Për një gabim ordinerë, dikujtë edhe përfiton nga rasti. Por, to, në këtë fazë, unë kam përshtypjen se dojen shumë të kujdeshme, veçanishë përbalet me njëra tjetërë. Sepse edhe jafte fundit kampionatit, këtë, këtë dukuri kanë të reguar. Mirë, të pysim pak dajen, është ky mentaliteti që duhet për një skuadrë që do të dali kampion të mos hump me rivalin direkt, apo duhet të fitoj, të regoj forcën e saj? Në ratë parë, në ratë parë duhet të thë edhe që thëtë që të uta ka në kondigent lartë lojtarësh, përvecë sajtë uh, gjithë lojtarët uh, së tërviten shumë mirë, edhe këto që nuk aktivizohen titular, janë, si të themë, janë gati dhe në qëfëse... Ajo është? E, janë gatë, në qëfëse mungon dikush, zëvëndsojt dhe nuk në djetë mungesa ati që mungon. Tani ndalemi të kë Tek mentaliteti, tani jo pa qëllim e bëra këtë pytja, sepse shohem që skuadrat, asë njëra për nuk ka mentalitetin Unë me, un mendoj që situes, ne, ne që kemi mentalite, me mentalitetin, ne nuk kemi vetë kënajsi në basë fitoreve, është kjo e para, dhe ekipi është me plot bindja, them që është një ekipi pjekë, nga lojtarët që ka, se po ti shohim janë gjithë lojtarët që kanë mbi 10 vite eksperiencë në kampionatin shqiptar. Edhe e din si si funksionon një ekip me këto në këtë renditje që është dhe në këtë fazë të kampionatit që jemi. Mendoj që jemi në rrugën e durë dhe kemi mentalitetin e durë. Pastaj dhe ndeshje direkte që that për për rivalet direkt. Pëthem uh, drejtën ne nuk kemi futur se ka disa ekipe që janë këto rivale direkt që edhe kur barazojnë... Futeni për të mësumbur apo futeni për tre pikë? Dhe kush është... Normal për tre pikë, po ne, ne kemi... Jo, një jo, për, për, për për si shojmë skuadja që luaj një lojsh për shërë si si shakë. Të uta gjithmonë është futur që në fillim kampionati për tre pikë, Ti jemi sinqertë. Po nuk e ka kisht... pasur gjithmonë këtë sielin për tre pikët për gjatë ti sezon, ja? E, po, rezultatet, rezultatet rezultate, të regojnë që si ka marrë gjithmonë tre pikët, por mentalitetin që kemi, jemi gjithmonë për tre pikët. Fakt, Faktikisht, fjallat Problemi... titull ka dalë mas fazës parë, me thënë drejten, aji objektivi kërësor që ka lëtë direkt për titull. Problemi tani, reziku, Alban, reziku është tani, sepse nga që dhimë në fund, gjithë duhet fitojnë garen, do ndërshoy, do ndryshoj, do ndryshoj, Letë themi, shpesia dhe sielja. Ani disa të anjerë, do luin ngurët, do t'i luin ngurët no në fundë. Deli tani, kanë qenë të rezervuar, të shkojmë, të shtyemi, të jemi, tani do luen, nuk, nuk ka rrugë tjetër. Problemi, që kështë mentalitetit thjesht të të tonë, në fushë të vetë, ta kejnë më mirë një sulmus më tepër, kurse në transfert më më kemi një mes kushorë më të e për. Sepse dështojnë sezonin. Problemi është, ne kemi një kamenat që prodhon vetën barazime. Shumë barazime, jërë zakonisht barazime, barazpesh në lojë. Pse? Sepse e kemi bizitu jashtë fushë pak me bashkimin. Se nuk razikojnë. Jo, do të themë, sepse këtu, këtu nuk ka skemat mirë filta, nuk ka lojtar interpretuës që të gjenë golli. Shikohet. Patrik e 12 gollë, asë e radhe Bilbili, e je për mali, nuk e le. Vetëm 30 sekonda se ta përfëndoj logikën, që ta vazhdoj pak me këta. Në kamenat shqiptar nuk shikon skema, goditje dënimi që të bëjnë gole. Gollë, tra punojnë pak në këtë drejtim. Nuk shikon, ofla, një skem. Sot bëri partizani me dajnë, u abitën gjithë kërërët i skema nga planet tjetër. Këtu nuk shikon skema. Nuk, ja, ne nuk e shkëm ke... me rejën komptare, si që përri dhe bjazi me, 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 me salin skem. Nuk shikon skem, abla. Kur ti i ke lojtarët komplet të barabartë, i ke lojtarët të barabartë, nuk ke sulmus, nuk lujnë pa top, atërë që të bësh, të bësh gollin me godit e dënimi me skema. Nuk shikon skema, abla. Më thujt, në kamenat një skemë që të manë mëndë. Se diskutu me bashkimin jashtë, po të dhe themi mas reklamave këtë. Mirë, në mbyllë e aksionin suqe, kështu që mund të ndërpresim, jemi në fund të pjesës e parë, rikëthejmi vetëm pas pak pas të reklamave. Ka patur diskutime këtu për gjatë kësaj pushimi, sepse ajo që tha sulqe, se si gjithë duke t'i preku disi dajën edhe bicaj. No? Nuk ju pas shumë dakord. Nuk ju punën të rrem për ti, të, të, të duke t'i normal. Gjojnë njerë se të farë kanë për të sënë. Jo, të gjojnë njerë dajën dhe bichaj. Përësori, flasit dajë se dajë ka qefë. Jo, jo, ja, ja, pa, pa hapë dhe vazhdojnë va va ju. Rikujtoni golat. Fiko, rikujtoni golat. 30 partizani, pa ja fusë. Rëthesa. Uh, Kushe ja bërë me skema? Kjo u habitëm. U bëj një skemë sot dhe ngeli topin këmë asanit dhe doli që ushë nuk gëllë dhe u anullu, do me thëmë. Pse? Sepse nuk është perfekcionu. Ne harrojmë duke qënë skuadrat dhe barabarta, duke bërë një gëllë me një skem, me një falë, do thotë i e në ratë partë mos lodhësh. Në ratë dytë marrë shtre pikë pa djesë fare. Ne këtë e anë sepse themi vrapimi, vrap... vrapive gjitha kanë në rëndësine tyre. Të po goli fillon edhe me një autë. Nëse ti bën një skemë dhe e hedhë mirë autin, se bici e ma menë mirë vrapin për shumë, je i thejtë shumë, si korën Vrapin në nëzori kampion, 2010, më skëndër për jom. Si, si korën pra ishe një veprim. Ne shikojmë këtu, në, për shumë, të merë madhi, se patëm shumë shpetë Anglinë, me guajrë e kompani, pësë të dubloni njëri tjetërinë, në goditjet nga këndi dhe nuk u mërshin vesh me njëherë se si hapesin. Këto të lojë skeme, ne nuk unë pak shumë pak e shofim. Jumë jo se, me që kemi dajnë që da të gjemë... Me e përse nuk e po, shohim, këto lojë skemas, si pas tufës dhe sulqës? Tani, pak të me ekipët që kam punuar dhe me ekipin që jam të utën, ne i studim dhe kundështarët e skemat, për shumë si qëta profesori që partizani bën këte skemë dhe ne i shikojmë para, i dim pikat e forta dhe pikat e dopta, ose lojtarët që ka shtatë lartë, si ti markojmë, e tjerë. Dhe pra ndaj, edhe ne bëjmë skemë, ose edhe Apollonia bëjmë skemë e ne. Një godit i dënimi, ne, si ta them e kuptuam atë në lojë, edhe nuk e bëri gollë. E është, është, është pak e vështime ti bësh po dhe në skema. Shkosi këku është diskutimi, sepse nuk duhet të parcelizojmë, jo, jo, vetëm sh... të këte uta, i se jo, këtë. Po nuk shkonë gjithë dhe skema, është problem, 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 Fal, nuk shikon do më thënë. Po jo, dhe... nuk shikon, dhe nuk është vetëm të të tëgutat dhe në partizani ose të ekipet të tjerë. Se ditë është që se duhet me pa dhe ato statistikat, sa gollja bëhen me skema, kuptan, nuk, nuk është se ka morri gollja është me skema, kuptan është e bugur skema, po... Skema është pjesë e taktikës, lojës ka lidhe... E, nuk është të bëhet, ka, ka një përqindjet madhë të gollëve. Tani, qëpëse ti gjuj i korne edhe e bënë me kokë, kjo nuk është në i skemë, sepse këte jo, e këni parë. Jo, dhe e është skemë. Ti mund t'a aqyush, është godinë e standarde. Profesori, Tjete, ka, ka, ka qefë skemat që të bëjmë disa takime dhe pas të pasaj qëmë të golli. shumë e vështira e... E Nuk ishte dy skema. Po, po shem një, për shembull më mëmën një një skemë do Timuradhajt, po goditja po, pra, pra, këndit pra. e ishte diçka shumë e bukur fatikisht, ëh, sepse edhe doli kundërshtari nuk e kuptoi. Pra këtu e ka dhe sulç. Po do të Tirana te. Ka pas bolë, po. Pra, po Lëvizë topin këto të tjerë thoshin. Këtë po të pa skemë, skema ka bë bici me kok gola këtu, s'ma e mesa gola ka bë nga Kordia. Po nuk është skemë është goditja klasike që bëhet goditja këndi, futen atje, dy mbrojsa dhe bëngoli. Tjetër gje po themë, që të punohet, që të prodohësht një gjithë bugë, futbolisht emocionovë dha. Nërmai, nërmai. është formule, është kënajsi. Dhe kur ti shikon, Një. e mba mëndë qami e slikë si u eliminua Football, no, Barcelona shumate. me Liverpoolin, që bajti sigur Shughe, Kornen, e gjithë e kornën e i, edhe në gjithë dhikën... Suqa, suqa... Unë du të them që... Jo, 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 po po të them, suqa na qonë shumë na qonë shumë lërë, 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 na futbol është bërë shumë atletik. Absolutisht atletik, po përse përse në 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 Jo, yeah, përveç për atletik, për do dhe pak mëndë. Përso, është bërë për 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 shumë atletik. Dakor, ta, dakor. Kur është atletik, atër për ta balancuar këtë atletizmi, atër në godit e standarte, unë dalë superior më ndaj kundërstarit. Ma i mëndë, përshemë, se Sulqen e ja kava paka shumë kërë ka më bedin. Ma i mëndë, një finalet kubës Republikës, Laci Kuksi, ka bërë një gollë e ku ishte goditë standarde për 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 Laçin dhe doli pak a shumë si Zanetin nëse ma me 98-ën që i bëri në Liverpool. Pak a shumë thonë, ajo, aty rësura. ka Mirë, më dhënë ka qenë ka qenë ato skemat. Shëgubore. Me këtë analogjinë e Bica e këtë diskutim, fokusohemi pak tek ndeshja e Teutës Daja, një sfidë që shënua dy gola, Bregu, Vila po ashtu dhe ajo çfarë është po ashtu një sukses është fakti që e mbajtët portën të paprekur. Them drejtën uh... Portën e paprekur dhe nga statistikat që pa më basteshës, kundështarën nuk goditi asë njerë kuadratin tonë, portës. Kjo vjen si pjesë e vlerësimit maksimal të ekipit, tonë që nuk i la kundështarët apsira, po thuj sefare, dhe kryoj shumë edhe për para portës kundështarët, si që bëndë dhe dy goljat, edhe kishëm dhe mundësi tjera, shtylla e krasniqit edhe njësa momente tjera. Njërë tani, do të keni një ndeshje të rëndësishme në kupë, me së këndërbeon, po ashtu edhe në fundjavë do të luani prapë me ekipin Korçarë. Po, Nëse do të duhet të zgjini, do të afalit këtë ndeshje të kupës? Nga mënyra si është kryuar këtë sezon të uta, kërkon të këtë dy trofetë. Do të thua i ka mga, Jo, i ka, ka i ka, e e ka mundësit. Nëse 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 nuk do të ishin mundësit, uh, do ishem realist, do thonim duam kampionatin ose duam kupën, siç është bërë disa herë në kampionatin shqiptar që janë ndar gjërat para. E, Osh... e Albana, është shumë interesante të shikosh në Durrës atë që thash pak sepse nuk nuk mund ta zgjeroja me që ishte edhe prologu i emisionit. ë Gjetësia që sia, që të, që të prodhon ky vend, ky qytet, ky klub dhe ky bord drejtues të Teuta është signifikativ, është i veçant. Shiko, Teuta është tashmë në vëndën e parë, dhe aty më një inqetësi absolute, e, ku thuris, thuris, si kur nuk ka ndodur asin gjë. Imaginoni në shkodër që u bërë nami, nami zi që doli li vlaznia, Uh, një refuri, uh, uh, po ka uh, uh, modesti uh, uh, dhe modesti, su që të të puar se në tonë shpesherë. Sepse shdoj një pilon nga koka. Kemi heshje për shtypë. Po, uh, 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 okay. Edhe pse të vëndë farë. Dekor, dekor. Shdoj eh, një fillon nga koka, që nga presidenca, që nga asambeliu me rrallë, dita dhe ditat kjo tras, trasmetohet dhe jepet. Që këta janë vëndë parë dhe këtu su ti, këtu së s'ka skandodhe asë një gjë. Kjo më pëlqenë. Në eh, base ekipet tjera e vuen shumë presion në vëndit parë. Eh, lishmëria që ka ekipi, kjecësia që ka ekipi, kjo të regon dhe jep dhe jep lojnë, po të shikosh që me ndeshje lach, me lachme, me David Bregun, me, me ditha me radh, i lojtarë që shënoj prap këtë radh, u rritë prap, e, atu janë një tuf lojtarës, atë që tha pak më parë, daja, cilët kanë eksperiencë, Dhe këtë eksperiencë, duke e gëshëtuar dhe me të rritë, si Lorenzo Villa, e, duke pasu një mbrojtje, le të themi që, që ju ullë që e penat, komplet, e, Me, me Arapin dhe Hoxhen në, në kjendër, naturisht edhe krahat punojnë mirë, kjo e gjithë s'il një asambël që e, naturisht do prodhoj këtë vitë, se deri kur nuk e dim, por është rrugën e mbarë se dhe vjetë kishtë trofe. E vërtet. Mirë, tani duaj që të fokusohemi pak të kë partizani të ufa, po ashtu edhe të kush të bëni ndeshje për të vlerësuar shumë dinitoze, tre gola, që më shumë se të gjithë sua në këtë jamë. Sot, vetë anërish, pjesë, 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 pjesën e dytë bëni në bërë shumë, shumë të jamë. Nuk po e logarisë atë, sepse atë, atë golin e bëri vetë balë që në kuptimin e saj, po pjesën e dytë partizani lueti shumë e. Jo vetëm thje se bëri dy gola, e, ndoshta

Fiton garen me mbroj si kundeshtar edhe shkon, edhe Goli Hasanit një dheqin. Me dhe gjitha të, me gjitha të, në këndrështrimin tim nuk ishte zhunjor a i yli ndeshjes, se sa qinari. Kinar. Partizani ka një qinar që në gjithon ndeshje është promotori i skuadrës, a i që edhe është shumë i ri e merë në kranë në një kuptim partizanin dhe e qonë... Gole. A i është? Edhe shumë i rrit në përshë, 24? O, mi i rrit, është në, në raport me zhënjorin është i rrit. Absolutisht. Ose në i tjetët, mos për mëndë. me kualitetin jikato, që ka, të rrasa par, që hum më aty para raportës, nuk, nuk falet. Që duhet me kualitetin që ka, duhet këtë 15 gollet. Jo, njerë nuk falet. 15 gollet duhet këtë. Njerë nuk falet, e shënoj. Pak tënë, ajo djerë si bërë. Sa më në pa, pa bërë gollet e parizani? Eshte, Do më thënë, kualitetin e ka potencial në lartë. Sepse lark. ka një problem. Vetëm kontrol në topit nuk e ka të mirë. Ka, ka... Nuk ka qëtësi para porte se Jumme, ka, ka kualitet shumë zilojta. Ka për mua ka një problem. Potencial. Ka potencial. Një... Andaj e kërkojnë dhe të të për mua ka një problem. Sepse aj nuk është lojtar pyk. Aj kruesore. Aj është diçka nga krau. Edhe i dytë më rapa. Dhe partizani nëse ka një statur të madhë. Po them një lojtar tipik. Këtë di unë, që atë e i të are? Ishte junior sot pykë. Lute nga kratë me, me Asanin. Zhunjër asë njëherë, ja, këto janë improvizime, se zhunjër nuk është tipik. Nuk është, e pra, për naturisht. Pra, ne bëjmë improvizime, se nuk kemi lojtarë tjilë. Mm -hmm. Me gjitha të, unë do thonë janë përgjësi për ta ashtu, partizanin pjesën në dytë, luajti shumë mirë, dhe në një farë mënyre, a, me këtë fitore, jo vetëm thjesht që u afruve me Vlazin, është në vëndë dytë me së bashku, me pikë barabarda me Vlazin, por është dhe skuadra që e kërcëno më të epër të utën. Për ka potenciali që ka. Po shojmë edhe aty shumë harmoninë në skuadrë, si kurse të të utë, edhe e pa edhe në këtë ndeshë, shumë Ashi, kompakte. Shiko, se me, Për në, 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 toj, 10 dhe te ne... Për ne e shumë të lutim 10 minut dhe fundë. Të ne harën një qik historinë e partizanit, dhe themi këtu. Po partizani ka një i mujë që nuk shikon fitore, e eh? ja një e shtatë ndeshje. Dhe kjo, gjithës e si, kjo e sotme, duke patur përbal një bëllis, pra një, një skuadrë relativisht jotë rangu të saj, naturisht kryon një klim të mirë. Por, duhet me qërë realist, me këmë të tokë, partizani është në të dytë. Naturisht është në vëndë në dytë, dhe është kërstu si më i madhë, ose më potencial, do thosha unë, për skuadrën e Teutës, për gjithë se që është i dytë. Mirë, ta faj, vërtet është në vënd të dytë, por ama nuk do të luaj në këtë mesiave, këshu që e favorizon shumë partizanin kjo gjë, do të vi shumë i freskët në fundjavë se sa shkuadrët e tjera që luajnë. A të thashtë të pëse problemi i këtyre shkuadrëve i kërësore është dhe ndesha që kam mesiave me për kupë, dhe normal aty folja dhe për organikën, sepse shumë e rëndësishme që brenda grupit kete dhe uh, turnover me, me ndrim lojtarës, por dhe rëndësia ndeshës është, uh, atë që thot Daja, është gjë e mirë pozitive që t'i sënë është të dyja, sepse në fund pak të një me një të do dalësh. Albana. është uh, nuk është a që ti është që për një skuadë që ta maj këtë, këtë lojë rritmi dherim fund, pra që t'i sënë mëjtë të dyja. Po, së të qënë? Se se, se më kujtu kjo Albani dhe Albana, se të je, që vetëm ndryshon dërshon gjinia, po janë dërë më të bukur shqiptarë që kemi. Autentikë. Je, je, jeni me fatë dy. Okay. të dy. Oke, me jë dhe unë do them, unë do thoja që kemi ka që emision, nuk e disa minuta fixë, që kemi, jemi rrëth, i kemi beth, dysta, shetës, një, uh -huh. një pjesë loje, 24 minuta, dhe nuk i referohemi blaznis përveç fillimit do më thënë për qështë jenë titull. është e të mërshme, në fakt. Sepse, do më thënë... Viri, së ucë... Jo, që, e, po, ato e gëzumë jo, për para plasin, titullin në, se the, në, e të se vetë, që ka pas një të shumë në para. Por, në e me mellam... Këtu nuk i referohemi i fare vlazis, do më thënë, me gjithë se ka 27 pikë, Vetëm, kam qere kampionati, kam vetëm në ndeshje, ne nuk e logaritim pare. Jo, është kuadrë pare, që ka u dhejtë më shumë kampenati. Eshet mërë. Se shdo të kuadrë tjetër. Por, vlaznia po ngrijet. Normal. Dhe janë në ndeshje, dhe në, në ndeshje nuk i dhjetë si të vingurët. Qiko, vetëm, nuk i dhjetë burët bashkim, në fund dojë si të vingurët. Vetëm ka, pro... ka një po problem, D'akor, Po, mos arroj që ditën e mërkur, dh... kjo vlasnia lëzni. dh... që thua ti, do dh... lujt me lachin. Lujt lujt me lachin. Pra të dyja... Kurse, te uta, luar me skëndër Pra ka i diferencë shumë të madhe. Mi më mirë, ne po plasim për kamenat. Ne po plasim për kamenat, nuk po plasim për kupën. Të dyja, edhe vlas një, do të luftoj për të dyja. Edhe Laci lufto për të dyja. Edhe Teuta lufto për të dyja, por Teuta ka i shanë shumë të madhe. Ka një kundështar relativisht, që i ka sytë më tepër nga kabionati, se do të kapi bëllisit, kurse të lasnje do me i dash... Atere me këtë logikë, me gjithë ta lodhen këshu me kupën e gjitha që ka partizani nga nga tjetëri favorizuar, që rrri po, dhe pa prejtë. Po me thajtë banë që të partizani, do vi si me i prejtë. Do vi me i prejtë. Do vi me i prejtë. i prejtë. Do vi me i prejtë. Një ndeshje më pak. Sepse pa, ma ma një ndeshje është. Një ndeshje e do për djelëm djetë. Da e du me lujtë këtë ndeshëm. e fashë këtu se e kisha këtu për në laj. Do e të që dhe së Po të shofim rezultatet e fundit i ka gjitha pozitive. Edhe nuk duhet në ndërsuar, si që e në pak profesori se... Jo, nuk e nuk vlepsova, pa... Të gjëmë qarë ka bica i përcën se pa që në kjerë di njërë... Jo, ka bica ka... Kur e... gjoj... Jo, me thëmë përsoj, jepi mendim vetëm, ne dhe respektojmë... Jo, jo... Prosti, Por ama, së sef se, po se këndërbeu... Sefse... Po di marrës neshet shumë, me thëmë, si dhe më Jo po partizani, jo po të dhe i që atje fudeshim kotë nforc. Momentalisht Skënderbeu nga ana psikologjike është është shumë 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 lart. Sepse te thash, e thash më parë. Vim baskatë ndeshës me kundërtar shumë fort, kemi fituar me Partizanin transfert, kemi fituar transfert me me Kuksin. Në çonse flisim para ndyrë ndeshave që do fitojmë apo jo, gjithë do thonë një, jo, Skënderbeu nuk fiton. Ja që Skënderbeu fitoi. Ja që Skënderbeu po prodhon lojë. Pra, edhe ndeshat me Kurrën nuk do ta marrim tani profesor, sikur Skënderbeu, ama se Skënderbeu Jo, nuk thash. thashtë. A mëse të uta? Nuk, nuk, absolutisht nuk të thashtë. Të uta është me mërit aty ku është. Të lutem. Por nuk është... Të jemi të qatë. Do të shohë që do jetë nëjë sh shumë e luftuar. Të lutem, thash, thashtë nuk është një soj. Ndeshja të uta së këndërbeo me vlasnia lachin shkodër. Pse? Po mi, një ndeshë pra, është një ndeshë, pse? Pse? Ja, e një nëshë e teke është... Po, i të një tre muaj që nuk lua, jo, jo, dhe do është të kërëshuar politika klubit. Gjo, mentor Mazega ka nejtë dy vjetë për lujtë futbol? Jo, jo, e kështë... Ka për dh. rrugët Kosovës dhe është... Dhe është me mirë, dhe është me mirë, dhe është me mirë. Nuk të personalisht për ty. Nuk e kisha. Jo, jo, ishtë për objektivat e klubit. Unë e kam një kapenale Letër, letër, në letër. Në letër për më bërë në esapët tjera. Për kampionatin, së këtë jo këtë neshe kupe, po një kupe dorzo, për një dhëtë neshe kupe i dorzo, se ka dhe kabinatit për, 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 për atë punë. Në të kuftim me pasë. Êshtë një moment që së këndër bërë që i ka dhënë tonë në kabinatit tonë dhe është një skuadrë që së nuk meritoj që ti të aty ku është dhe normal ti thu që ka një entuziasm të jasë është ngrejt moralisht skuadra është për të ngrejt moralisht se të umbi që të pak në këto vitet e fundit ka qenë shembul shumë shkuadrave tjerë në organizim në vetë. Pra ndaj edhe dhem ke Skanderbeju, dhem dhe për opinionin dhe pra te atmosferi që kryote brënda si që themi dhe për, si, si për vlasdin që u kryoj një atmosferë shumë e madhe, për për fatë ke që është koha pandemizë nuk, nuk luet me tifoza dhe shohim një vlasni që për të për titull që Kishe 3.000 veta, ne që ishim delegat për shumë ne veta, ne që tre mi veta rishim për jashtë kur fitote. Dhe, janë, disa, janë disa momente të, të futbolit tonë, të disa skuadrave që i shërben dhe duen dhe që tjen, pa që tjenë që jesë e këtit kampionatë. Mirë, ndalimi pak këtu të Skanderbeu dhe Tirana. Një ndeshen fakt që na surprizoj, mësë shumë t'i surprizoj Tirana, sepse humbi një shansë, kështë mundësin e mirë që uh, të vion të atë sërinë e fitoreve dhe të pretendon të, të titullë. Por të... me merit edhe Skanderbeu mori atë një pikë. Normal, Po, të jara në një moment të amullijet vetën ku rëshqiti si skuadër dhe po, po shikonte që po cedonte nga ato pretendime që kishte dhe atë që u mundua të, të njanar të të plotsoj skuadrën dhe të kishte dhe ajo pretendente, me dy ndeshe, faktikisht, me fitonën që bëri me thjerin dhe me, me këtët që mund të fitonte të në, në korqë, ishte automatikisht skuadrë që do pretendon të për zonën UEFA, që ka është një besoj të ashtë nga objektivat më, më themelore kësaj skuadrë, pa nuk bëtë më, më më, më për titu, për, besoj, për të mbrojdo titu, se sa për të pakten një objektiv minimal i kësaj skuadrë për investimi që ka, që të pakten tjetë pjesë e, e zonës UEFA-s, që të gjithë marrë pjesë në kupat e të Europës. Mjës, dhe, besoj, dhe besoj që është një shansë që gogja shumë i madhë i tiranës që fatë fatë fat këtësisht e humbi të që të, ndodhi, të ndodhi tiranës, sepse pam fakt që nuk ishte dëshirë, agresivitetin që i duhe një skuadrë që ta duket se kishte mundësit për të rikësirë aty ku pretendon të objektivat madhorë. Kur në historinë e botës futbolit nuk, nuk është përsaktuar Nuk do në të Tirana, apo ishte e mirë për Skanderbeu? Do më thënë, e kipi X-i... Skanderbeu ishte pa tjetër i mirë, por Tirana ja bërit të ledë dhe këtë... X-i dhe y e pa, nuk e dinë, masë e ja bërit të vështirë Tiranës. Asë një nuk gjendat kjo. Se Tirana nuk është Real Madridi këtu, po prodhon nga lojën e jërë zakonshme. Se Tirana, tabela nuk i njenë. Që kohë tabela në klasifikimit? Bilës, në shëtë dhe fundë, mos arrojmë që ishtë atë në transfert, mos arrojmë që Skanderbeu po lunë të gjithë gurët tashmë për të qëndruar kategorinë, në sport magazin që e kemi të ora njuzë, kishim dhe kapitenin Meksi, që foli, dhe bërin deklarat, i cili tha, kush bje nga kategoria e pyëta, më tha, bje Apollonia dhe Byllis, deklarat e kapitenit të Skëndërbeho, në ora njuzë, atere, ata janë vendosu që duhet luen gjithë shka për të qëndruar në, në kategorinë. Një, ja, absolutisht të gjitha skuadrë dhe të shumë. Dhe tirana me seferin që humë ka që raste, tirana që ka shqitur muqin, nuk është në një superfuqi futboli që, që po dominon. Tu po rrive të Real Madrid nga, nga skuadrat kategorisë të tretë. Futboli është, futboli është, nuk është shkendës egzakte. Atere, ne nuk e dimë, donët e apës donët e tirana. Në base, Skanderbeu, bërë gjithë mirë, lojtarët janë motivuar, me mili po punon fort për këtë, nuk e përtypin do të faktin që mirë që ka rënë nga salonet e mla europiane, mirë që ka rënë nga, nga filimi rënditjes, po të shkojnë edhe në kategori inferiore, e, klubi po përë, po, po luan me, me, me mishë e me shpirt, po shtërngon dëmët, po, po të ndosë muskujt, për të bërë maksimumin të pak të ngellet në superior. Njërë të gjojmë bitajnë se të shka për të thënë <laughs> për të... Unë e shikoj nga jashtë, a i zotëria të... Albanë do të abote pytin që a i kishe shumë të vështirë së që ti mërë të tre pikët. Ta gjojmë pra bitajnë që a të nga thotë, e kishe të vështirë që mërë i të e së këndërbeju, të apo të rana ja bërë i disit letë? Jo, nuk let, e bërë e i të letë, Nuk, nuk fituam, morëm një pik, do thoja, ishe ndeshe knashme, imi mërojt me fortat shumëta, dhe me thonë në bazë të saj që është prodhun loj, me thonë kemi, kemi sinun që gjithmonë monë këndërsumin. Kemi pas 3-4 të raste, me gjithat të sinë nga goditit standarde, po ashtu dhe në loj, po edhe kjo pik me thonë, në kënaq, në knashë, sepse në afronë në kohë më shumë me, me ekipin e Byllusi që e ndjekim, dhe është një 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 pikë nda një ekipi që jathë e funit u uh, ringrit, u ringrit, dhe ishte një ekip në formë. Kështu që vazhdojmë me objektivin që, që, që kemi. Një bisaj forma e mirë me me mailin, ka ndryshuar të dalisht këtyrë skuadra e Skanderbeot me këtë trajnjerë. Qëfar ka ndodhur? Cili e sekretja e formula e me mailit? Po me medin duke njofë edhe... Brënda e ekipit, se përdojnë në shohim dhe eto. Që në kone përso Albanit që... E ka pas, e kemi pas në kima, thonë, unë isha mbrojt i si rinë atë ko, me medin ishte ngoqenu si kampinatit. Êshtë një një tarë, me thonë që, që është pak... Me thonë, si shka qenë një tarë që është të, të njerë. E, e pëllqenë paka shumë lojën agresive, është kërkon disiplinën, dhe kjo, kjo gjë si ka ndryshuar të grupi, e, po ashtu dhe aktivizimi i 2-3 letarve të rritë me thonë që nuk, nuk ishin pas shumë apësira si kur me thonë kanë ka ndryshu të qartë të tek ekipi, jo se profesor Amataj nuk pënonte, profesor Amataj me thonë nishtë 24 orë, 24 me ekipin, me, me, me analizet, me gjitha, por futbolit kjo është ndonjë herë të mërë për poshtë dhe ke shumë vështirë. Jo po, është edhe një element tjetër që të ashtoi ditë marë, unë mendoj që futbolit do kodhe për shtatje, Ka lojtarët të ishin letë themi bebe në kategorinë superiore, kur erdën fillim nuk njëni po, njëri te, tjetër. Po, e vërtet, e vërtet është. Shumë për Shum e tyre nuk i dinin e emrat njëri tjetër, jo t'i dinin loja. E vërtet është. Dhe gjdo ditë që kalon me grupin, gjdo ditë që bisedon, flet, që i konsiluar në stërvitje, kjo s'jelë që loja e futbolit të bëhet bëhe mirë. A ma ta kisha këtë e kisha grupin pavarësisë e prodotë anin golla fëminor, kurse tashmë, mos arrojmë që ekipi që nga qeshori korriku ne jemi në prill tani, në fund kamenatit, njën më mirë, njën më mirë, po, eh, po, që si të eh. bashkëvepojnë më mirë, gëshetojnë më mirë, dhe me shtesat, me, me zguron që kanë ardhe, me lojtar tjetër që janë një forcë e shtuar e ekipit, bëjnë këtë naturisht edhe grinta e, e me melit dhe puna që bëna i për ditë, por mos arrojmë, koa e shumë e rëndësishme, e shfaktorë, që të ndimoj në, në esurin e i ekipi. E vërtet është, e vërtet. Mirë, rësullë që zhvendosëm e i pak tek kë kuksi se për të marrë një fitore të rëndësishme, do të ambyllim e një komend të të ndin të Kuksit dhe do të dhja në diskutim. Para apo pas reklameve? Para dhe ndërko nëse ja del të ndezë studion dhe të marrim edhe disa komend e tjera pas të nga. Për kuksin? Për kuksin. Kuksin duke që jenë objektivet e marruar asivjet. Njëhësh, Patrik e Ze, goleshe në mirë i kamenatit. Lojtar nga Nigeria, Nigeria, e, dhe Ibrahimi i dyti, goleshe por bashkimi ka pretendimet e veta shumë penalti, thot, shumë goditje, por i sakë nga pika. Po fituan këtë, janë mirë në këtë kamenat, sepse po vindë dhe lojtar tjerë që po shënojnë. Objektivat e tjera të kuksit është të përgatitët tashmë për sezon në ri, futbolistik. Sepse ishte, ishte me Kastriotin, ishte vështirë, sepse mund zhikon dhe, dhe play-offin. Qudirat ka ndodur dhe me Partizanin, ka ndodur dhe me Tiranën, ka ndodur dhe me Vlaznin. Që s'po ndodur kanë qudirat me Kuksin? Pra, heq këtë rrezikun kryesor dhe përgatitet për sezon në eri. Në basë dhe Igor Shnus dhe i, i bëtë mirë që Zodit Gjisi mund të amerketon dhe të aprodhon dhe të, të qonë dhe në vërkamenatet tjera, se Igor kërkohet. Po dhe në fakt, këto janë edhe informacionit e fundit nga media, që Eze është një ndër futbolisi që po kërkohet në mërkatën dërore. Dhe vetëm pas pak në pjesën e tretë të ora sport që ndroni me ne. Rikëthejmi në pjesën e tre dhe të fundit të ora sport, po flisnim për kuksin që ka marrë një fitore të rëndësishme për të, që ofte dhe për të ngritur moralin e skuadrës me Kastriotin. Për kuksin, komentoj sulë por Tufa, ufa që farë fa mundë themi për Kastriotin, se duket në faktë si kur e kishte marrë me shumë mundjelet si këtë ndeshe. Jo, nuk mendoj këshu, mendoj që kë, diferencët e skuadrëve pasionon dhe rezultatit. Pa se kuksi nuk është në kupat e Europës, ka dal nga ajo... Gjdo objektiv. Gjdo objektiv. Diferenca kanë pasur edhe në ndeshet e tjera, por ama ka sërjoti e ka të rëmuar. Kur rriti, vjen ne? fundi, kur vjen fundi dhe bëjnë... Njëtë dojtarë kanë të rëmuar. Di, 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 Themë diferencat... Tjetër nivel kanë lojtarët e individualisht, individualisht. Mm -hmm. e kuksit. Kje e treguan të pakten. Pastaj, uh, Kastrioti ka një skuadrë që më bështetë të kërësishë dhe grupit dhe në luftën e forës sportive. Në ndeshë me kuksin, që dojë. Nuk ishtë ajo kruja, ndoshtë ajo mobilizimi i madhe e ngurëcoj e bërit nga bonte, dhe kuksi duke e parë vetën në një pozit shumë të vështirë, sepse në të kunder do të akalonte dhe kastrioti, dhe, dhe rezikohet, sepse Uh, Skëndërbehu ka prefë shpatën tani, në fund fare, dhe ku është i dali për para, dhe, dhe kuksi për të mos e rezikuar dhe kuksi është... Një atë të dy me atë të erojt komtarë. Oh, ku... <laughs> <laughs> <Skunderbeu>, dhe... ka së <laughs> Por, uh, kuksi <laughs> është aje skuadra e, e mesit artë. Nuk kemi mes të ne, po... Kuksi do jetë me sa duket ajo skuadra e mesi të arta. Edhe nuk i përqen as pak kam përshyfja në dhe presidencës së Kuksi që tjetë aty ku është. Po tani është tjetër një historit përqenës përqenë. Ajo të farkimi... Albana syet, Albana janë shumë arsyet. Po njëndër arsyet është e lërgimi i zotit gjitësi në distansë. Sepse duke qenë kërëtarë bashkije, Shumë punë uh, për përsa i përket, dërtimi i stadiumit, uh, ekipi luan jashtë të pisë, shumë punë duke mm -hmm. u marrë me, me... Mos harrojmë që, që gjithë si ka qenë një ndër presidentet e njitur uh, me, me skuadrën. Uh, dhe kjo... Uh, kjo le të themi largësi geografike, sepse është tjetër kur ti e jep efektin live, është tjetër kur ti e bërë në ledhjen online, të konferencat që organizohen. Nuk është ajo. Se nuk është ajo, zotëri? Thuje më të sopë, më po, zotëri. Më Politika, një. largimi, punët politike, të ishë presidentit, po e themi. Politika e, gjithë më nga prisë E, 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 kuksi këtu. e, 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 mbledhje, masa, e keni gjuha dhe shi, që ta dhësh ekibin e kursit mbledhë, po është lartë në bashkim, pra po themë, sepse... I kërish prapë, nuk që Pra, punët politike, për evaluën ndaj atyre punëve sportive, do të thosh. Mire, lënë pak të qështën politike, për flasim pak edhe për finansat të, sepse e ka lënë të kuptohet tre njerë josa që ka probleme me finansat. Se kanë, falë, probleme me finansat kanë gjithë. Gjithë klubet kanë. Ku si pretendon? Ku si pretendon? Gjithë pretendon, por se, se kanë gretë në njërë zë, ka dhe të tjerë aty, po në gjithë. Ka një dhe një dhe kanë të tjerë Se për para, më. kemi pasur dhe, dhe lojtartë ku kësi, këtu dhe kanë thënë, dhe një të një jemi rrejmë. Mos ndoshta, kjo krizë, ka shkardur edhe për shkak se pagat nuk kanë qënë... Unë nuk e besoj, nuk e besoj. Pse nuk e besojmë? Pse, pse duhet që lejtarë të jenë të motivuar, <laughs> kur nuk të aguen ko, nuk e kuptoj këtë. Sepse, në fatë, në botën e futbol, se kene dhe dy... Se duaj të presim që duhet të jenë të motivuar atë lejtarë, ndërkohë që nuk janë paguar, se kështu le të nga tre njerë jo, sa? jo, -ja. se kemi dhe dh dy futbolistë shtu. Po ti po fletë, sikur ne jemi zvicën, apo su e di. Parherë problemet e pagave, parherë kanë qenë problem për futbolistët. पढ़ें presidentët e po skuadrave tona nuk kanë të shumë, nuk para si kanë qefë të japin lekë. <laughs> në Zvicër është të të ora njës, pra pra, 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 në gjithë do të datë 5 mëdhjet, të e ke për Sigurisht, prandaj, Në gjithë kompanit, në gjithë kompanit, në ke probleme. Po pra, për pra thash, ke probleme. Ti kam ke ke i keti, japë, ja është merë këto, je pa to. Pra sepse, po të qikosh, po të qikosh, po të qikosh, po të qikosh, tim, krizë qikosh, po të qikosh, po të qikosh, po të qikosh, po themi jo sa ka vëndë një blokë e dhe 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 Koreksi pak kompani ke bashkim, jo vetëm futbol, për gjithë, në gjithë ka problemet jashtë po, akorës. Pa pa tjetër, pra, ajtë pra, më tepër, e pandemija ka kryuar dhe problemet e tjera. E lënë pandemin, ta fajë thotë që kriza e rezultateve ka siel edhe mungesën e pagave. Albana, A është kjo justifikushme, sepse lojtari nuk paguet për të fituar. Lojtari paguhet për të shërbitu, me ndojë. E justifikushme për... nuk është që të vonohen pagat e dhe këtyre futbolizve. Por në një farë mënyre, Për herë është bërë këshu, apo se në fund fare do t'i marri. Ta faj se këni qënë edhe ishtë lojtarë, nuk, nuk pëlqen kjo që qëtë tia. Ja, Albana, jo, jo, ja, mos, mos, mos shkoke, shkande, mos një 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 shkoke, mos shkoke, ta shi shkoke zyra, kërëtar, shkoke. Këmë të gjithë të tapat. Për Albana, dhe në futbolin modern, dhe në futbolin modern. Jo, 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 sepse i kënë kjo, i kënë kjo, shumë rëndësishme. Sepse ja kam dhëtë fjallin dyrë. Dhe, faktikisht, gjdo klub që ka dhe vazhdojnë tjetë në varsit bashkis, pa varsit se ka president në Sibër, gjithmonë dhe këtë shuloj problemës. Në futbolin modern, po të shikosh, jo në Shqipëri, sepse ne jemi gjithmonë, nuk jemi protokor, ne jemi ndjekës, jemi të atyre që na, na vinë. Tani janë bërë rezultatet edhe parat në kontratat e futbolizve vinë si pasoj e objektivave që Charari, ti do po realizohë. Po pra, nuk është vetëm futbolisti për të stërbitur. Në kontratat hua, nuk so, nuk suet, e huaja nuk thuet mere të ka qlek nëse ti nuk fiton, thuet mere bonus nëse ti po pra, del në rop, nëse ti del në champion, nëse ti del në kampion. Në Shqipëri e keq interpretojnë këta. Në Shqipëri sh e keq interpretojnë. Bonuset financiar tashme janë bërë mod në futbolin e Europian. Shqipëri e keq interpretojnë dhe e fusin E, në qëfë Dhe ka qenë me ko. Tre ndeshët e fundi, thotë presidenti për shumë, a, duhet të rritë të rezultate. A ka një kusht për të marë pjesë në kupat e Europës që qëhet fair play financiar? Ka. Klube tona aty e ka pikën nevradike, pikën më të vështirë. Miliarda lektë pa paguara. Taksa, sigurim shëndecorë, e tjere, e tjere. Tirana ka një kontrat me zyrën e tatimeve. Vlasnia në nëshkru një kontrat tjetër me Kak zyrën e tatimeve. Ka marveshje, të... po. Ka marveshje, po. Por të mështër por, por, por të mështër pasaj pa. që shko ke zyra Alban Tafaj, e këzyra, do x futbolist ka hedhë në gjyqë filan president, se si ka dhe kaqë paga. A e kuptonë që atë do këtu? Këshu që, që, kjo më duket Mirë, nuk, do ta, nuk është normale, nuk, nuk është normale, normalisht, por është bërë një smundje në futbolit shqiptarë që s'po e shorën dëtë. Mire, mbyllim këtu këtë diskutim dhe me Movjollën do t'i vëmë edhe kapak unë javës 27 të superiores. Do të zhvendosëm i tani në ndeshet europiane, të danisim me klasiken, të të edhe se qëfar do t'ket tufa për të thënë për atë pen, penalti që, që ka folur hmm. shumë edhe trenjeri kuman për këtë. Por, po ashtu, do të ndjekim edhe një përmledhje të uh, svidës midi Stottenhemi dhe Manchester United, që ka përfunduar uh, me shifrat një me tre, ja ka dajë që të fitojnë bjajt e kujqë. Si ja, erdhëm në studio, si ishte komenti të fa? <laughs> u shkishe bërhile, ne? Met, uh, ja, ali? skuadra më bretërore, duke mm. qenë skuadra më bretërore, pak të në Spanjë, kështu të thonë, që për përherë historikisht reali është favorizuar. Kjo nuk më hojt, ndë e fundit të regoj dhe këta, nuk e di se këtu mund nga boja i arbitri, Murat, kush isha i arbitri këtu? E partizani, ka fjallë. Mund nga po kur ke dhe varin, a i varin për qatë duhet, në fatë. Kurse kjo zotria, asë pretendoj të ashtikoj, dhe në atë ndeshe që ishte një fortunë, një ndeshe në ratë partë duhet themi që ishte një ndeshe e bukur. Dhe parherë kur themi... E duhet të seksojmë edhe që ishte fitoria e tretë rada zi e realit, duhet ta themi këtë. Se nuk ishte, në një që, stadium, së stadium të vogël, do me thëmë. Jam me lësë dhenkos. A për shumë, ndodhë ajo që s'kishe ndodhë në dhejherë, për shumë, që një mesi, mesi hoqë ndëroj fanelen nga uh, kushtet atmosferike të të mërshme të asaj ndeshje edhe që ishte një ndeshje me një ritëm tja shë zakonqëm, fati nuk e ndimoj mesin, për shumë që të shënon të të realit direkt nga kornja, dhe me thënë, që era topin shtyllë, prap shtyllë tjetër, pasta edhe arbitri bërë atë, si kur nuk e patë, se, se si duhet mosipet ajo penaltit, pak të mirë, kështë të rejtë ku që thonë të nuk e kuptoj, se pikeja zbritin nga shkate stadionit u lërisnit, dhe ishte e drejtë, po, Po të këthesh kokën prapa, sepse ka dhe për shumët vite për para, e, ka ndodhër që reali ka fitu dhe nëntë me zerë në dhejë Barcelonës. Po atë ere ishte junta. Edhe i thamë, do e leni dhe hapën portën atër 9-0. zerë. Janë të kaluar e këto historitë e vërteta kjo është, e hidhur pak e vërtetë është, dhe bëjtë gjitha, kampionatit shumë bëj bukur la ligës, për faktin se janë gjithur uh, aty aty, aty shuadrat. Sot, barazoj atletiko, atletiko dhe rezikohet shumë uh, pretendimi për titus, sepse një pikë 67, 66 ka... Barcelona ka vetëm një, një, një diferencë me Realin bër, dhe me... Ja, të tre atletit, me nga i pikë tën, pra po, kampionatës ja, shumë i burë. Uh, Daja, më tej që je simpatizant i Barcelonës, dhjede. tani duke marë parasysh performansën e këtyre tre ekipeve që janë nga artetëshme për, për titullin. Kush me ndonë që do të mundet tja dalë? Tani, nuk është më ndorët Barcelonës, të toja fitimi titullit. Se... Vetëm një pikë është ditë që që... E, po këto janë ekipe... Jo ekipe, e, historia ka, ka të, të reguar që nuk, nuk gabojnë. <laughs> po dhe kanë gabuar buar dhe Barcelona, e, në fakt në të sezon kanë e... gabuar shumë, si dhe mos dhe me ekipe të vogënë. Duhet presi gabimin të Ralit. tani që... Ka, ka, ka Benzema për shumë dhe është në një super form. Më shumë i bjetë këtë gabuar atletiko, sepse ka qenë... Atletiko ka gabuar shumë. Dhe diferencë, me të dyja këto skuadra, se këto... Mirë, Sulqe, bashkë të dojë të komentonim pak Premier Ligën, si simpatizant i këti kampionati që je. Tani, të të e di që... Shkojmë nishë unë në Angli. Po, e di që e ke qëmë se që të pëlqen dhe special one, yes. Jose Mourinho, por është ja gjdo objektivi, largë edhe objektivit uh, Champions. E, uh, s'ka shanse, më duke të fillojë mirë, po është keq, duke të uh, uh, kamenati Anglijës është uh, shumë i paparashikushëm, po të shikonim sot, ka vani në indeshje E fantastike, po ajo që pash do më thënë më shumë të United e djajt e kuqë, ishte mënyra se si ka ndryshuar edhe mënyrën e të luaj dërit futbol. Nuk është sky, shikoja shumë e, të kitaka brënda në Angli, gati e papranushme në, në, në realitetin britanik. Po, e bëjnë dhe këte se s'ka dhe njerëz në, në stadiume, se Po? po? Jo, në regullë, në regullë. Po janë ato, qytetarët parët. Jo, po po të shikoj edhe nga fundi, do më të nuk është ajo Anglia. Anglia se gjdo ditë po bëhet më kontinental e bashkim. Sepse ka shumë trajnerë të muaj pra, dhe kanë kruar një metalitetet. Edhe sot skaj dhe, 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 dhe po futet ajo. So po të shikoj dhjetë minutet e fundit të, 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 të ndeshjes ti, po mos e dije që ishte Man United për balë Tottenham, Ti e kuptojë, ore, që janë këto skuadra që e mbajnë topin këtë mënyrë? Futbolit francesë ka ndikua shumë futboli, për ta, për ta cili vizu futbolin angles-britanik të sot. Por lajmi nuk është fitoreja e madhërën <coughs> djajve, është humja e sitit. Po, dhe ka një diferens në në tani, mangut, uh, United, si, lici, lice, me një ndeshë e mangët United. Ka rëndësi huvi vellicin me skuadrën njëndeshë. që sa unë gjithë. Okay. Pra, një, me një skuadrë minorene, do thosha. Ka po, rëndësi sepse janë, skuadrë, janë sepse... vetëm një ndeshë e mangët uh, United. Nëse dhume. fiton... Ngushtohet diferenca në 6 pikë. Po vajat, në pikë pra, kjo ishte... E, sepse, Tottenhami të, të, njemi, të, të njemi nuk është në raport, Manchesteri është në gjithjet vazhdushme, dhe bitë gjitha ka bërë dhe në kupat e Europës, për ka parasitje të shkryqyër. Mirë, po në apretë, kolegu Drilon Gjepolari, cilin e përshëndesim, Drilon me mbrëma. Me mbrëma, Albana, përshëndetet e stuarve në studio. Përshëndetje, ja. që ka të re për sotë? Parashitje pozitive nga mesfushori komtare Skejdi Bari, i cili asistoj në fitore në Espanjoli 2-1 për balë Leganes. Ndërkohë, Mana i shënon në Ligën e Tretë në Spanjë, por këtë erë në portën e Barcelonës bëhe, cila unë posh 2-1 nga Ibiza në, në ndeshin në transfert. Ka pasur polemika në Itali pasi Cristiano Ronaldo pas të eshjes që Juventus i fitoj 3-1 me Genovën, Odin Tok Bluzen, kyve primi i portugezit, ka bërë që ta kritikojnë tifos dhe bardezinve, me gjitha të pjërlu e mbrojti duke thënë se është një veprim për një lideri. Ndërkohë ka pasur dhe polemika sa i përket ndeshqes në në Londër në dërmjet Tottenham dhe Manchester, trajnjeri Solshir kritikoj futbolistin Koran Son, një cili ushtri në fush për 3 minuta. Tha ishte një veprim i papërgjishmë nga i lojtarë që nëse do t'ishte t'ja ljimë, do t'a lija pa darkë. Uh -huh. Klasike, El Clasico si gjithmonë prodonë polemika dalme. pas, pas neshës dhe nuk kam nguar asë në këtë rast në dërmijet dhe E, futbolistit të Barcelonës Pique, pas në Pique ishte të tuneli. Në lidhje ktoneli. me penaltin edhe këto besoj? Po, ndër, me penaltin, por Qe edhe nuk dhe. e pyët modri që pëse je me kaqë në këtu, apo do të flasësh me arbitrin, dhe Pique i këthejet që po do të flasë me arbitrin, por dha 4 minuta shtesë, shumë pak tha për këtë ndeshje. deshje. Modri në gres, ngresupet, pra e ka në kabur mediat spanyole, që farë kërkon më tepër? Por edhe Ozil ka ka pasur reagim për këtë ndeshje të madhe në Spanjë duke përgëzuar Los Blancos se janë shumë afër titullit. I, ish lojtari. Ish lojtari i cili ka shijuar aventurën ushimin e Los Blancos. Shi. Dikur lider. Po, kemi disa momente interesante, Albana, video fan që mund të ndjekim. Letëshojim fillimisht e kë Barcelona, se si bëjnë zemjen futbolistët, dikur uh, ishte tikitaka e famshme me Guardiolën, tashme përdori një metodë rrej, nuk e di regjia nëse në andimon. Oke, okay, kjo është uh -huh. momenti. Janë dy futbolistë rrinë të talentuar të Barcelonës, Pigi, të cilët me shpinë bëjnë zemjenë. Një të pëlqenë pëlqen, s'ull që k'y stil i ri? Nuk është me shpinë, por është me fund shpinë. <laughs> <laughs> Ti ishim pak me të kujtdeshëm. Ok, e, një Kjere moment tjetër e interesant është kur ta të bënë gol i era, Albana. Nuk e të dida njënë nëse rrëgjënë në ndimonë. është një moment e interesant. Qëpar ka ndodhër? Ja, oke, okay, kjo është. Shojmë për tjerën që gjuan topin forë dhe më pas përfundon në rrjetë. <laughs> në era. Me ta bo goli nera, vra. Sa ndërlujt, mo sa ndërlujt mi lot, mo. Këte ura, si që ura zonë, jo, aty. Aty është fabrika e rës. Kemi dhe portierën e Juventusit, i cili, e, le ta themi, driblon të dashmën, i cila e prejtë që ti bëj foto dhe nërkoha i bën selfie. E, ky moment është po bën gjiro në social media, me Shezni, një cili e mashtronë. Nuk uh. e di nëse kemi të foto, okej. Okay. Ne kemi bidru në fund, Halba. Nuk e ka regjia këtë. Gjithësësi, drilon të falenderoj për gjithë reja që ndave me ne, dhe shë jemi bashkë të dilën e ardshme. Mërë pausha. Bashkë në atë në mirë. Sulqë, falem derit. Egi, po ashtu, një koment për tiranën, do të kemi në zonën e Europianë, apo jo? Tani, tepse pak të demalizuar, prapë shpresojmë që do të arrim, sepse besu dhe kjo është goli i gjithë skuadrës edhe ne si, si tifosë. Po, Shposh, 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 se kemi të cuna Dano, qa dhe do të arrinë, sigur. E di përse nuk kajnë shumë për lojtarët të tani. Ti pelqehu ta fajt. Gjithmonë pashpeni edhe për shumë të kjuve, <gj****> ti meresh me make-up e me gjithë mm -hmm. me radhë. Gjithmonë, jo vetëm, jo në Shqipëri, gjithë lojtarët është bërë një trend të anikone fundit që kujdesen shumë për vete, po jo për goljat. Po <gj****> <B> tani, fajta gjitha. Bicaj, nuk e di një rezultat p Kush kanë filmuar rezultatin? Skënderbeun. Rezultati nuk nuk i po do jetë ndeshje shumë shumë e luftuar. Shpresoj mar, telefon, o, <laughs> të kaloj Skënderbeu se do më marr profesorin në telefon pastaj. Po patjetër. Kundër përgjigje? Ne do bëjmë maksimumin, tani këtë kemi në dorë rezultatin, se kemi në dorë. Mirë. Ta faleminderit. Nuk e di një koment për, për kupën, do shta për svidën tjetër me qënë se nuk e diskutuam Laci Vlaznia. Besoj mendoj dursin dhe në finalet kupës, përbështë se kushtë marrë dhe për titull. Po, me kë, mund të asho është përbalë në finalet kupës? Lachen për, për, për. apo Vlaznin? Po, po përmu me lachen. Me lachen. Tufa? Ndërshet kërta. Kërti nishtë se jemi në limitet? Dhe uta finale, edhe unë bashkoj me... Me kë? Me lachen. Me lachen. okej. Okay. Mirë e mbyllim këtu ora sport, për mbrymin e sot mi ju falenderoj që në ndoqë, që do shihemi të djelen arsh me dërja tërkaloshë që sa më bukur.